Ministria e Financave ka përjashtuar të verbit nga shpërblimet e fundvitit, ankesa vjen nga presidenti i Shoqatës Kombëtare të Verbërve, Shpresa Katolike, Ndos Bjeshka. Ai tha se ndihmet e prekur dhe diskriminuar nga një vendim i tillë ndërkohë tregon edhe problematika të tjera të verbërve. Ministria e Financës kësaj rrodhe na përjashtoi, jemi shumë të prekur dhe të diskriminuar shumë që ne nuk na dhan këtë shpërblim si gjithë të tjerëve. Dhe mendoj që ose me dashje, ose edhe mund ketë në njërit pa aftë të cilin nuk ja ka thonë ministrës. Inshalla sot, me non ministra, a herët bol, me mujtë me në edhanë e me venosë qështë sot. Edhe ne do të mledhim kryesinë dhe mbesoj se do të venosim, se ne edhe para 5-6 muajve me shtetin kena bua një protest prej mbi 1000 veç para kryeministrisë, për arsye të një ligjit të Ministrisë Shëndetësisë, si a bardhë yt ka zavendësja e saj që ne do të na heqin o kempin ose statusin e veprimit. Pra, njënën për tyre që do të marrin, të cilin do të ulin gjysëm për gjysëm. 86.000 lek, do më thanë, për një person si nuk shikon, dhe 56.000 lek për shoqërusin. Kena edhe një problem tjetër përsëri edhe me pushtetin lokal, të cilin nuk janë dhënë 20 milion vjetra kompanisë dhe na ulin për zhelesh në tokë, do më thanë, autobus, plus kena dhe ato gjyqet si janë fituar që në 2005 e këtej, që na kanë bësh 2.500.000 lek, si disa i kanë marrë, si që në shlaq i vaudesit, kur ka fituar gjyqin, disa persona, si kanë fituar gjyqet, ne vazhdojmë gjyqet prapë, me shtetin, mirë do ishte shteti, me në edhon, bashkit, me në edhon, pare që na i ka bësh 2.500.000 me gjithë shoqërus. Bjeshke kërkon që të verbeve të plotësojnë kërkesat e tyre.